nuk na konkuroni dot. Kështu që nga tresa pastaj, që jepni kaq milion për PPP, ndërkohë që aktorët po vuajnë. Nga se vuajnë aktorët? Për çfarë? Mos duhet ja u shpërndajë qeveria rolet? Mos duhet të ringrem kinostudion Shqipëria e Re dhe t'ju japim punë? Mos duhet që t'ju vëm tapetin e kuq që të vinë dhe të bëjnë shfaqje? Përse? Keni parë ndonjëherë në ndonjë vend normal që aktorët të ngrihen sa herë flitet për mure dhe sa herë flitet për kartongjes edhe për popullit? Keni parë? Beteja është komplet papërmbajtje. Si është papërmbajtje e gjithë mënyra juaj e degradimit debatit, po jepni para për PPP, këtu po vuan ajka. Cila ajka? Me gjitha të, dy gjëra janë shumë të qarta. Ligji i ri për arsimin e lartë është i duhuri dhe i stërvonuari. Dhe ju që jeni e djathta për thjesht dhe vetëm një pozicionim në letër, por që prej kohësh jeni djathi kaçkavall, plot vrima, që nuk hahet, merrni pozicione që nuk kanë lidhje fare as me djathën, as me idet e djathës, as me programin e djathës. Ju jeni gati të kapeni mbas çdo gjëje, sepse faktikisht jeni në ajër dhe doni vetëm të kapeni. Ashtu si kundër, ne do të ndërtojmë Teatrin e Ri Kombëtar më në fund. Nuk e ndërtuam dot në atë kohë kur filloi mbledhja, se kjo që vazhdoi edhe këto ditë është një mbledhje që ka filluar përpara 20 vjetësh. Është një mbledhje që ka filluar para 20 vjetësh. Kanë vdekur të tërë ata që e nisën mbledhjen përveç Robert Ndrenikës, shkretët shkuan në botën tjetër. Mbledhja vazhdon dhe teatri akoma nuk është ndërtuar. Pse? Se askush nuk pati mendjen të ndërtoj teatro, askush nuk pati mendjen të ndërtoj muzeume, askush pati mendjen të ndërtoj stadiume në këtë vend. Juve që vini këtu dhe na qani tani për elitën, dhe na qani për kulturën, dhe na qani për artin. Jo. Ndërkohë që ne nuk kemi bërë aq sa ka nevojë ky vend, se nuk